Ju përshëndes të nderuar televizionistë, jemi drejt përse drejti në ekranin e televizionit Real, është edicion informativ i lajmeve, do të njihemi më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Do të anisim me një ngjarje e cila ka ndodhur në qytetin bregdetar të Vlorës, ku kamerat e sigurisë në lagjen 15 tetori kanë filmuar dy persona të maskuar me mask dhe kapele. Ndërkohë mësohet se ata kanë shkuar për të vjedhur dy makina, por plani tyre ka dështuar. Njëra prej makinave nuk ka arritur të ndizet si pasoj e problemit të baterisë së shkarkuar, kurse tjetra nuk hapej. Në pamundësi për të vjedhur të dyja makina, dy autorët i kanë spërkatur ato me benzinë dhe u kanë vënë flakë. Ndërkohë, sipas burimeve të policisë, dyshimet janë se të dy autorët do t'i përdonin ato për ngjarje kriminale. Burime kanë siguruar videon ku shihen dy hajdut teksa tentojnë të vjedhin një makinë tip Mercedes-Benz në Vlorë. Ngjarja ka ndodhur te ejnten, dy persona të pa identifikuar i janë afruar automjetit të parkuar pranë shkollës së mesme Halim Xhelo në orët e vona të mbrëmjes. Teksa kanë provuar të hapin makinën, kanë bërë zhurëm. Ata janë dëgjuar nga banor të palatit të cilët kanë njoftuar pronarin e makinës. Dalja e menjëhershme e pronarit të makinës ka bërë që hajdutët të largohen pa çuar në fund misionin për të vjedhur automjetin. Ngjarja ka ndodhur pasi dogjën dy makina, një Benz dhe një furgon në lagjen Karabash. Dyshohet se bëhet fjalë për të njëjtit persona. Fillimisht ata nisin të vjedhin dy makina në lagjen 15 tetori. Kamerat e sigurisë në lagjen 15 tetori kanë filmuar dy persona të maskuar me kapele dhe maskë. Burime mësojnë se ata kanë shkuar për të vjedhur të dyja makinat, por kanë dështuar. Njëra prej makinave nuk ndizej si pasojë e baterisë së shkarkuar, kurse tjetra nuk hapej. Në pamundësi për të vjedhur, dy autorët i kanë spërkatur me benzinë dhe u kanë vendosur flakën. Policia e Vlorës në drejtimin e prokurorisë së posaçme arrestoi një 35 vjeçar që kërkoi për një grup të strukturuar kriminal dhe kryerje të veprave penale nga organizata kriminale në kuadër të operacionit Five. Policia e Vlorës në drejtimin e prokurorisë së posaçme arrestoi një 35 vjeçar që kërkoi për një grup të strukturuar kriminal dhe kryerje të veprave penale nga organizata kriminale në kuadër të operacionit Five. Në pranga përfundoi Aldo Tushaj, i cili ishte në masën e sigurisë arrest në Burg, në mungesë. Një muaj më parë, 35 urdhër aresti u prend nga SPAK për shkatrimin e një grupi kriminal me qendër në Vlorë. Operacioni u zhvillua edhe në Durrës, Tepelen, Gjirokastër, Tiranë dhe Lezhë. Në operacion u arrestuan dhe punonjës policie. Dhimosten Koca është konsulli i ri i nderit Austrisë për qarkun e jugut. Në një ceremoni të prezantimit të zhvilluar në qytetin e Vlorës, kanë marrë pjesë autoritetet më të larta vendore, deputeti i qarkut Vlorë, miq dhe bashkëpunëtor, ndërsa Koca është prezantuar nga ambasadori i Austrisë në vendin ton, Christian Steiner. Dhimosten Koca është konsulli i ri i nderit i Austrisë për qarkun e jugut. Në ceremoninë e prezantimit të zhvilluar në qytetin e Vlorës, morën pjesë autoritetet më të larta vendore, deputeti i qarkut Vlorë, miq dhe bashkëpunëtor, ndërsa Koca është prezantuar nga ambasadori i Austrisë në vendin ton, Christian Steiner. Ceremonia është përshëndetur nga kryetari i bashkisë Vlorë, Dritan Leli, si dhe deputetja e Partisë Socialiste, Anila Denaj. Sigurisht unë do të shfrytëzoja këtë rast për të falënderuar Zotin Arben Malaj, i cili ka qenë konsul i nderit të Austrisë në Vlorë për disa kohë, dhe pas largimit të tij patëm një hapësirë boshe, të cilën unë shpresoj që Dimitri ta përmbush me sukses dhe ta bëj dhe ta shndërroj zyrën e konsulatës së nderit të Austrisë në Vlorë në një zyrë që të ketë jetë një dere hapur për qytetarët, për ata që duan të mësojnë më shumë, që duan të ndjejnë shërbime më tepër dhe mbi të gjitha të dinë të forcojnë miqësi. Një nderë që bëhet për të drejtuar dy fjalë dhe për të uruar rihapjen e kësaj zyre shumë të rëndësishme. Është një nderë njëkohësisht dhe për qytetin e Vlorës, një qytet shumë i bukur, shumë vital, por me pritshmëri për të qenë akoma më i suksesshëm, sidomos në atë që unë e kam më për zemër fushën e biznesit. Dhe pritshmërit janë të tilla që ky qytet me gjithë infrastrukturën dhe bujarin vlonjate të mirëpresë jo vetëm turist, të cilët shpresoj që dhe me hapjen e kësaj zyre, rihapjen e zyres, të jetë një augur i mirë, por mbi të gjitha të cili biznesa. Jam shumë i lumtur
të jem herë e dytë në vlorë, herë e dytë brenda kësaj jave. Ishte kënaqësia e madhe që mund të rihapim konsulatin e Indirit në vlorë, me jurisdiksione jo vetëm për qarqë e vlorë, po edhe per chatet berat fie de Chirocaster. Ambasadori i Austrisë Christian Steiner vlerësoi angazhimin e biznesmenit të suksesshëm Koca në këtë detyrë, ndërsa theksoi se konsullata do të jetë një ur lidhse e qytetarëve austriak me jugun e Shqipërisë, teksa shprehu falënderim për detyrën e konsulit të nderit të Austrisë në Vlorë dhe Mosten Koca tha se objektiv kryesor mbetet zgjerimi dhe forcimi i vazhdueshëm i marrëdhënieve mes dy vendeve. Konsulata e Austrisë daton për herë të parë në Vlorë në vitin 1851, ajo u rivendos sërish në vitin 2017, ku për 2 vite u drejtua nga Arben Malaj, mbas pandemis, sot kjo konsulat qelë sërish dyert, ndërsa do drejtohet nga Dimosten Koca. Dhe ndërkohë ndalemi në zgjera zhvillime, kryeministri Edi Rama ndodhet në Gjermani në një vizitë zyrtare dhe pritet që ditën e sotme të takojë në Berlin kancelarin gjerman, ndër të tjera Rama pritet të kërkojë edhe nga Scholz për kraje për çeljen e negociatave. Kryeministri Edi Rama ndodhet për një vizitë zyrtare në Gjermani, ku pritet të takohet sot në Berlin me kancelarin gjerman Olaf Scholz, ndër të tjera Rama pritet të kërkojë nga Scholz për kraje për çeljen e negociatave. Kreu i qeverisë do të takohet edhe me zyrtarët e lartë të politikës gjermane. Gjatë vizitës kryeministri shoqërohet nga Taulant Balla, Delina Ibrahimaj dhe Elisa Spiropali. Burimet kanë zbardhur dhe agjendën e kryeministrit. Kreu i qeverisë ka zhvilluar tashmë një takim me grupet e biznesit në Berlin, kryesisht shqiptar, kjo për të patur një urë më të mirë bashkëpunimi mes bizneseve në të dyja vendet. Rama pritet të zhvillojë takime me kryetarin e Bashkisë së Berlinit, presidentin federal të Gjermanisë, si dhe me kancelarin gjerman Olaf Scholz. Mësohet se fokusi i diskutimit mes Ramës dhe Scholz do të jetë integrimi i Shqipërisë te Bashkimin Evropian, lufta në Ukrainë dhe kriza e shkaktuar prej saj, si dhe çështjet e tjera ekonomike të politikës mes dy vendeve. Pas takimit Rama dhe Scholz do të kenë një konferencë të përbashkët për shtyp me median, ndërsa fill pasaj Rama do të ketë një deklaratë për mediat shqiptare. Dhe flasim tani për situatën në Ukrainë, ku lufta atje po vijon, ndërsa kjo javë sipas presidentit Zelenski është vendimtare. Kjo sepse rusët po përqendrojnë forcat e tyre për një ofensivë të fuqishme në Donbas dhe përgjatë frontit jugor që të çon në Odesa nëpërmjet Mariupolit. Lufta në Ukrainë vijon, e ndërsa kjo javë sipas presidentit Zelenski tha se do të jetë vendimtare. Kjo sepse rusët po përqendrojnë forcat e tyre për një ofensivë të fuqishme në Donbas dhe përgjatë frontit jugor që të çon në Odesa nëpërmjet Mariupolit. Zelenski bën thirrje për negociata me Moskën, ndërsa betejën në Donbas do të jetë vendimtare, pasi kush do dalë më mirë do të jetë në gjendje të përcaktojë kushtet në tryezën e bizetimeve. Lideri Çeçen Kadriov tha se qëllimi përfundimtar mbetet pushtimi i Kievit dhe qyteteve të tjera të Ukrainës. Fjala marrveshje është gjithnjë më pak me pranishme në fjalimet e protagonistëve, sigurisht dëshmitë e përditshme të mizorive, gjithnjë të kryera kundër civilve, rëndojnë mbi përpjekjet e ndërmjetësimeve për paqen. Shtetet e Bashkuara drejtojnë gishtin drejt për së drejti nga Kremlini dhe Putin për vrasjen e civilve. Kancelari austriak Karl Nehmar do të shkojë sot në Moskë dhe do të jetë lideri i parë evropian që takohet me Putin që nga fillimi i pushtimit të Ukrainës, ndërsa në Luksemburg ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian do të fillojnë të diskutojnë paketën e re të sanksioneve kundër Moskës. Embargoja ndaj naftës dhe gazit rus nuk është përfshirë zyrtarisht mes masave, por çështja do të trajtohet të paktën në perspektivë. E ndërsa Kina bën thirrje për një hetim të drejtë, pavarur dhe transparent për sulmin në stacionin Kramatorsk në Ukrainën lindore, i cili shkaktoi më shumë se 50 viktima, kështu deklaroi zënësi i Ministrisë së Jashtme Zhao Lian, duke përsëritur se çështjet humanitare nuk duhet të politizohen dhe se çdo akuzë duhet të bazohet në fakte. Forcat e Republikës Popullore të Donetskut kanë evakuuar 415 persona, përfshirë 76 fëmijë, nga Mariupoli në 24 orët e fundit, kështu thuhet në një shënim nga shtabi i mbrojtjes territoriale të marrë nga TASS. Lulo Musaj është shpallur qytetar nderi i Selenicës në një ceremoni modeste ku ishin pjesëmarrës prefekti i qarkut Vlorë zoti Flamur Mamaj, kryetari i bashkisë së Selenicës zoti Plum Binaj, si dhe koleg dhe familjar.
Lulo Mosai, shpallur qytetar në deri i Selenicës, në një ceremoni modeste, morën pjesë prefekti qarkut Vlor, Flamur Mamaj, kryetari bashkisë Selenicës, Zoti Pëllum Binaj, si dhe koleg dhe familjar. O Lulo, njeri unë jetë duhet të punoj me ndëshmëri që të lerë një emër pas. Ma dhe nuk duhet të kërkoj të bëjë gjithë shka, dhe nuk ka arim kur. Dajti Lulo Mosaj, je krenar, për këtë emër që ke e për arritit që ke bërë në jetë. Nga që nga trove emër vathit, e shfarë pastaj, asaj nuk ta di ty. Nëse ke bërë kaj shumë, e duhet pa tjetë të lezoj edhe romanit e mija e novelet e vathit, i bie që edhe ne të mësojmë e të ngasim helikopteret e të marim qiet. Grije kokën datë, Lulo, që ndroj i malë si qie. Hiq mos i lezoj novelet e vathit tani në preqeri, ku nuk pat e koti lezoj kur duhej. Sada për së rridur dokiti, stu hishëm, sa rada për të dy të mdhenjë, Petro Markon e Lulo Musajnë. Ato dy dy përqafua si dy luan, po se cili math në livadhin e vetë. Nderuar pjesëmarrës, sot është nderë dhe privilegj duke qenë këtu në fshatin e lindjes komandantit tonë të parë dhe arsyeja vetme ishte që kanë pasur shumë komandant bazat dhe shumë instruktorë që kanë punuar në të gjitha radhët. Por privilegji më i madh është që të vish dhe të marrësh pjesë në këndërim që i bën Bashkia Selenicë komandantit tonë Lulo Musaj. Arsyeja është e thjeshtë se është shumë e vështirë që të nisësh nga zero dhe të gjithë e dinë që është një sakrificë e madhe pavarësisht për arsimin që kishin, po për kulturën dhe mprehtësinë që u kishte dhënë zona dhe dashuria për atë vend. Komandant Lulo Musaj e ndërtoi atëre part që ne sot vazhdojmë punën dhe duke lënë virtytet më të mira atë të ndjenjës atë dashurisë dhe sakrificën dhe të jetës për nëndim të komunitetit. Prandaj është ndër dhe privilegj dhe unë falenderoj kryetarin që sot e ka nderuar me titullin qytetar nderi dhe u premtojmë që në gjurmët e tij do të vazhdojmë të punojmë nëndim të komunitetit dhe nëndim të atë. Faleminderit shumë. Të jesh bir i kësaj krajine është privilegj, se në këto zona dhe në këto krajina ka pasur burra dhe gra të shkuar për cilat mund të flitet me orë të tëra. Ti jesh bir dhe përfaqësues i kësaj krajine është nder dhe privilegj dhe sot e kam unë këtë nder të përfaqësoj krajinën, të nderoj familjarët, të nderoj shoqatën dhe të gjithë të pranishmëve. Vendimi për ta organizuar këtu në Mesaplik pikërisht në këtë vend me një histori të madhe e ka marrë duke përdorur një çik veton si kryetar bashkie. Të vendim e ka marrë duke u nisur nga nobelisti i famshëm kolumbian Gabriel Garcia Marquez, që kur në vitin 1982 ju dha çmimi në lehtësi si nobelist, e pyetën nëse ka nderim më të lartë dhe kënaqësi më të madhe se kur të dorëzoj një çmim me karakter ndërkombëtar prestigjor si ky në kryeqytetin e Suedisë në Stockholm, ai pasi u mendua pak u përgjigj. Nderim mendoj se nuk ka më të madh se ky, por kënaqësi ka, sikur këtë çmim të ma kishi dorëzuar atje në fshatin tim të lindjes, se atje dhe vetëm atje do të shikonit nga afër ata bashkëfshatarët e mi që do të shkëlqenin syt nga krenaria që një bir i tyre po nderohet kaq lart. I jepet titulli qytetar nderi Zotit Lulo Osman Musaj Spahaj me motivacionin për kontribut të veçantë në modernizimin e aviacionit luftarak, si dhe në krijimin dhe në drejtimit e të vetmit të regjiment të helikopterve. Kryetari bashkisë Pëllum Binaj. Në 24 orët e fundit në vendin tonë janë regjistruar 28 qytetarë të infektuar me COVID-19, ndërsa fatkeqësisht një 82 vjeçar nga Lushnja nuk e fitoi dot betejën me virusin. Si rezultati 442 testimeve në 24 orët e fundit në vendin tonë janë regjistruar 28 qytetarë të infektuar me COVID-19. Fatkeqësisht një 82 vjeçare nga Lushnja nuk e fitoi dot betejën me armikun e padukshëm. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se këto infeksione të reja janë identifikuar në këto bashki: 16 në Tiranë, 4 në Vlorë, 2 në Berat, dhe nga një qytetar në Tepelen, Gjirokastër, Saran, Delvin, Divjak dhe Shijak. Aktualisht janë 385 pacientë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin,
Në spitalin COVID-3 po marrin trajtimin 10 pacient, nga të cilët 2 janë në gjendje më të rënduar. Në 24 orët e fundit janë shënuar 24 qytetarë, duke e çuar numrin e të shëruarve në 270.321 që nga fillimi i pandemisë. Ministria e Shëndetësisë i bën apel qytetarëve të vaksinohen sa më parë për të mbrojtur veten dhe shëndetin e të tjerëve. Rikthehet moti i shëndrueshëm në vendin ton, ku në vijim vendi ynë do të mbizotrohet në akthjellime dhe kalimet e leta të vranësirave, kryesisht në zonat malore. Sipas Meteoalb, rikthehet moti i shëndrueshëm në vendin ton përgjatë gjithë ditës, ku në orët e para të ditës do të kemi alternime kthjellimesh dhe kalime të pakta vranësirash, por orët e mesditës largojnë vranësira duke bërë që kthjellime të dominojnë në të gjithë territorin shqiptar. Po ashtu, edhe në vijim, vendi ynë do të mbizotrohet nga kthjellime dhe kalime të leta të vranësirave, këto në zonat malore. Temperaturat e ajrit do të ulen ndjeshëm në mëngjes, por do të rriten lehtë në mesditë, duke luatur vlera ditore nga 1 gradë Celsius deri në 17 gradë Celsius. Era do të frujë deri në mesatare me shpejtësi 35 km në orë nga drejtimi verior, duke krijuar në brigjet detare dallgëzim 2 ballë. Dhe flasim tani për sportin, Dinamo do të luajë një ndeshje jetë-vdekje për mbijetesë pasi në Elbasan Arena do të pres Kastriotin. Dinamo luan sot një ndeshje jetë-vdekje për mbijetesën pasi në Elbasan Arena do të pres Kastriotin, që renditet në vendin e tretë me 31 pikë. 8 më shumë se në ndeshja dhe që në fund të sezonit bënin play-off për të qëndruar. Klubi kryeqytetas, që u ngjit në Super League pas 9 vitesh, ka për detyrë vetëm fitore në rast se nuk dëshiron të kthehet ande nga erdhi. Mirë po situata nuk është optimiste duke par faktin që në 3 ndeshjet e fundit në kampionat kanë vetëm humbje, ndërsa Kastrioti ka 4 fitore në 5 ndeshjet e fundit. Nga ana tjetër, edhe krutanët synojnë të paktën të mos humbin, pasi janë në pikë të barabarta me Egnatin e vendit të 7 dhe duan të shmangin play-off e dalis nga kategoria. Në favorin e Kastriotit për këtë ndeshje janë edhe atmosfera jo të mira për Dinamo, për shkak të përplasjeve brenda klubit. Sfida në Elbasan Arena do të nisë në orën 14:45 minuta. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Faleminderit për vëmendje.